Rrugët dytësore të fshatit Suran janë të amortizuara dhe në to nuk është vendosur prej vitesh. Banorët kërkojnë sistemimin e tyre pasi në periudhë reshjesh e kanë të pamundur të kalojnë nga pellgjet e mëdha me ujë që krijohen dhe balta që u futet deri në shtëpitë e tyre. Rruga kryesore në hyrje të Turanit dhe deri në dalje, do më në periferi të daljes, është pothuajse e rregullt, po pastaj rrugët e dyta që janë kuyr në plazhin, pra thonë nuk rrugët e brendshme. Rrugët e brendshme, po, nuk ekzistojnë as kanalizime, as asfaltime, as një lloj investimi nuk është bërë, pra thonë. Rrugën ne ju kemi thënë kindesa, atje syn do të po të bjerë qirat. Të rrugët këtu mblidhet po të bjerë qirat. Kryeplaku i fshatit Ilir Skënderas i tregon se tashmë ka marrë sinjale pozitive nga bashkia e cila do të ndërhyjë shumë shpejt për sistemimin e tyre. Shqetësimi i banorve është shumë i drejtë, por neve kemi ngritur këtë shqetësim pranë drejtorisë shërbime pranë bashkisë. Dhe punë ditësh, kjo punë do zgjidhet se na është premtuar nga vetë drejtoria që do të zgjidhet edhe problemi. Përveç se këtë problem do zgjidhet edhe problemi i pastrimit të kanaleve të treta. Po pastrojnë në Ravonik dhe shumë shpejt do vinë të pastrojnë dhe në fshatin tonë. Fshati Turan ka rreth 200 familje me 700 banor, përveç rrugës kryesore të fshatit, asnjë rrugë tjetër nuk është asfaltuar.